Shumica mërgjimtare që nuk ishin mundësi të kthehen në vendlindje gjatë verës për shkak të pandemisë, këtë po e bëjnë për festat e fundvitit. Edhe sot ka vijuar kthimi mërgjimtareve, por në kufi nuk janë parë kolonat e gjata të veturave që u krijuan javën e kaluar. Ata që arritën sot në Maqedoni i than gazetës Lem se gjatë kthimit nuk ka pasur pritje në asnjë pikë kufitare. Autoritetet kufitare presin fluks tjetër të mërgjimtareve sërish gjatë fundjavës që vjen. Pe cilit vend vini? Nga Berlini. A keni prit shumë në për kufin? Jo, sot s'kisht e gujshme. Si ka lut gjatë rrugës? Mirë, mirë, mirë. Këtë në regullë. Që sa s'keni ardhë më këni? Ka që dimuj. Isho para dimuj e të është prapë. Keni prit shumë në për kufin? Kërkonde. Që sa s'keni ardhë më këni? Që një vit. I ka mërë malli për vend? Ja. Po, për njërzit po. Që s'keni ardhë rritash? S'kina pas mundësi, nuk nga ka lejo shteti, nuk nga mbron, as ambasada, shteti, as kërkushi. Ma vim pre Zvicra, për Maqedoni. Që sa s'kina arë Maqedoni? Për me një vjetë. Që s'kina arë drishtosh? Që tash këna gjeje në nisën, veç shumë mirë këna kalu. Në rrugës? Gjatë rrugës, orë në përkofi mirë. S'kina pas probleme? Në? Jo, jo. Që s'kina arë drishtosh Maqedoni? Ai përshka kë situatës që u ba, që ose i kje disa ditë pushim, duesh në karantenë, nuk ja vlen. Që tash mendum që ja liru, dhe shfrizum shansën, ta shofmi. Gjërdi ta në vitara, një ti qa, ba? Pe cilit vend vini? Ja i Zvistrës, Lozanës. A keni prit shumë në përkufina? Shumë, kushe s'ka pas e qkera. Sa s'keni ardhë në Maqedoni? Maqedoni, kur se më konë? Sef të pubi. Se s'keni ardhë drejtash? Gjithmonë e ma ishme mërdarë edhe ishme në Kosovë.